është data 7 korrik dhe sot është eventi që do bëjë në bashkëpunim me Hana Vintage. Kam mundur të gjërë shumë këto kohë përsa i përket këti eventi, për sot do mundohem të gjërë diçka. Sa po kam arritur, është ora 10, kam sjell gjithë garderobën që do jetë në shitje. Ndërkohë që jam duke pritur vajzat e Hana Vintage, po pi një cappuccino, sepse nuk kam bërë mëngjes. Gjithashtu do t'ju tregoj dhe spotin që u bëj, spotin, ta quajmë promo për lançimin. Kemi realizuar disa në fakt tek liçeni. Por un po ju tregoj disa nga të preferuarat e mia këtu. Sistemojmë pak vendin këtu dhe do bëjmë pjesën e visual merchandising. Dhe pasaj uroj të ke mundësi të shkoj në shtëpi të ndrohem dhe të kthehem pasaj për eventin që do nisi nga ora 5. Them drejtën, rrobat më duken shumë të lezetshme, edhe pse un jam pak mërzitur me to sepse kam disa kohë që i kam që kur jetoja në Milano, por janë shumë cute dhe uroj që njerëzit t'i pëlqejnë. Cheers! Two hours later. Just then. Jam këtu me Elirën, që ka ardhur posaçërisht për na takuar. Dhe për garderobën e saj që po flet sposin. Është vërtet ka marr më të bukurat, kështu që s'është më vjen e para. Ja dhe këtu dy çunat për mbështetje. Dhe eventi vazhdon akoma. Ne vazhdojmë presim njerëz. Jam me dy motrat cool youtuber, këtu që kanë ardhur tek eventi. Thanks girl që erdhët. Ka gjëra shumë të bukura. Shumë bravo Romina.
2 days later. Okay, gëzuar Bajramin first of all, dhe jam këtu me Gonën. Gona, say hi. Kemi ardhur për shopping sot për Bajram. Unë dhe Egzoni se Hekri na la. Se ishte lodhur. Kemi bërë një ndalesë tek Mango. Gjeta një palë kuz që i kisha parë online dhe ishin shumë plira dhe nuk mund të mos i merja, do t'ja tregoj më vonë. Dhe tani po i drejtohem Mizarës, sepse na kanë thënë që ka shumë ulje dhe kemi ardhur me qëllim që Gona të gjejë një këmishë. Two hours later. Ta po kthyem në shtëpi, mbas 3 orësh atje, ishte një tmerrall. U mundova të shija sa më shumë gjëra që ishte e mundur, por realisht kishte shumë rroba në ulje tek Zara dhe shumë gjëra që i kisha parë online, por online ishin sold out, kurse në këtu në dyqan fizik i gjenit. Tani jam duke pritur edhe pakon që do m'vi nga porosia online, do t'ju tregoj një haul dhe më pas do vendosim se çfarë do mbaj dhe çfarë do kthej, sepse nuk mund të mbaj dot të gjitha. A few moments later. Rio rrugës për të party hard në gjirin e Lalsit. Rio. Rio. Po në hat kasën e birave. Rio. Ej. Dhe ja, këtu për para kemi Gjin, Gonën dhe Hekrin on the road për tek gjiri Lajcit për të festuar 30 vjetorin e Eneas. Ekshu people, Iku dhe Enea i bën 30 sot, u bashkua të grupi i 30 vjeqarve. Për të festuar 30 vjetorin ka vendosur të bëj një si tip barbecue në plajsh tek gjiri Lajcit dhe kështu që ne mbyllëm gjitha gjërat e sot me pasi bëm dhe shopping me Gonën dhe po ju drejtohemi i plajshit. Nuk arrita do të bëj haulin, por si që premtova, do pres të më vijë dhe porosit që kam bërë online dhe më pas do bëj një haul. Më falni se posova dorën, sepse Rio më poj më lëpin të dorën, ndërkoj që po gjiroja. Lio. O, Liush. Sa po mbërritëm këtu tek gjiri Lalsit, afër tu në fund fare afër mbarimit të plazhit ku pas e fillojnë shkëmbin të Kepitorodonit. Jemi të parë se që thash pak më parë dhe po presim që të vinë dhe tjerët, ndërkohë ne filluam festën vetë. Dhe Rio bëse do knajtët shumë se ka shumë që e fretin. E kemi provuar të herë të tjera dhe lakemi që... Sorry, është vëndi preferuar.
like California. Gona është një pihë e hekrit, se nuk jau kemi thënë. Dhe e kam në zonë po gjithë të thrasim Gona, kështu që do e njihni G. Yeah. Gona së shpejti do na bëj video tutorial për të bërë fit, për të mbajtur trupin form, për të dobësuar, kështu që stay tuned people. Unë dhe Gona at the gym bashk. Së shpejti, soon. Hopla! The next day. Mbrëm ka qenë lindja e Neas, bëri 30 vjeç dhe vendosi ai faktikisht çdo vit të bën një si tip barbecue në plazh, ku fton të gjithë shokët dhe shoqet. U vënuam shumë faktikisht me kthyrën në orën 3 dhe i kam dhënë në makinës, nuk e di si kam thënë, sepse isha e lodhur e vdekur se u mora me Rion. Por mund të themi që festa doli shumë cute, Rio kënaq gjithashtu. Përse sot në gjes kam patur disa punë. Tani me që e mblodhëm pak vetëm para dite, edhe pse më presin punët për të bërë, thash t'ju tregoj dhe të bëjmë një haul mbi gjërat që bleva dje me ulje. Kam këtu qefen e parë. E para është kjo çanta. Ngjyrat për shkak të dritës ndonjëherë nuk duken si që janë realisht. Është shumë e bukur, si një tip jeshile gurkali. Ka kushtuar më përpara 100.000 lekë të vjetra dhe e kam marrë 29.000 lekë të vjetra. Jam duke folur me të vjetra. Është 100% lëkurë dhe ngjyra shumë e bukur. E mora sepse një më pëlqeu ngjyra dhe gjithashtu fakti që ishte lëkurë dhe kishte një skonto shumë të konsiderueshme. Dhe është një çantë që mund ta përdor gjithashtu dhe në dimër dhe në vjeshtë me palto. Dhe them drejtën me zipres ta kombinoj. Ja ku është çmimi. Gjithashtu kam marrë një çantë tjetër. Edhe kjo çantë është 100% lëkurë dhe mora për të njëjtat arsye si çantën tjetër, sepse kishte një ulje të konsiderueshme, është lëkurë, është e zezë dhe mund ta vesh gjatë gjithë vitit. Kjo çanta ka kushtuar pak më shtrenjtë se tjetra. Ka kushtuar 130.000 lekë të vjetra dhe unë kam marrë 29.000 lekë, jap ku ju po ju vendos dhe çmimin. Kalojmë tek pjesa e rrobave, edhe pse me aksesorët nuk e kemi mbyllur me këtë. Por gjithsesi, kam marrë kryesisht tops, le të quajmë bluza, kanatiere, gjëra që i kam pak më praktike, nuk janë shumë crop top, nuk janë shumë të hapura në mënyrë që t'i vesh dhe në punë, t'i vesh në përditshmëri, sepse ndonjëherë më pëlqejnë gjëra që janë shumë të shkurtra, të ngushta, me dekolte që janë shumë të bukura dhe i kam shumë qejf, por ndërkohë kufizohen pak për t'i veshur, në punë nuk i vesh, ku jam në disa situata nuk mund t'i vesh, kështu që këtë herë dëshirni gjëra pak të tilla. Ky është një top, është knitwear, pra është i bërë me fill. I kam pas parë online dhe më drejtëm, por nuk i kam blerë dhe po prisa që t'i bleja me ulje. Kam marrë një XS sepse këtë gjeta.
ku shkova tek Zara kishte aq shumë njerëz, kishte aq shumë rroba me ulje dhe kishte realisht shumë ulje, por ishte pamundur që ti të arrije të bëje të gjithë xhiron e dyqanit vetëm një herë. Unë qëndrova, bëra një gjysëmore xhiro dhe mora sa kisha mundësi, po isha aq e rënduar sa edhe shenjat këtu më kishin ngelur nga rrobat. Dhe më pasi me gëzonin ikëm sepse nuk munda dot më. Kjo bluza është XS, siç thash, do kisha preferuar të merrja një S, por megjithatë siç mund ta shihni dhe këtu kur e kam provuar, nuk është se më rrin keq, domethënë më rrin fiks. Ka kushtuar nga 1990 lekë në 990 lekë të reja. Këtë herë po e them me të reja, unë bëhem me lëmsh njërë të reja, njërë të vjetra, nëjse. Dhe duke qenë se kushton të pak dhe mund të avesh dhe me pantalonat bardha, me jeanse, mund të kombinoj me gjaketa pak më vonë, thasht të merja si që shihni, materiali nuk është i keqë dhe detajet këtu jam më mirë se shumë bluzat të tjera ose tops të tjera të këtëzara, sepse realisht gjitha shumë roba defektoze me fije që dilnin, sidomos gjithë produktet e satenit, bëni kujdes, kishin të gjitha fije të dalura sikur ishin përdorur dhe ishin risjell aty sërish dhe më bëri shumë përshtypje. Kështu që, ja, kjo, diçka e thjesht, ngjyra është baby pink. Unë nuk është se preferoj shumë ngjyrat roz, pavarësisht se sot kam vesh një bluzë të tillë. Por që është nice, është cute. Shofim çfarë kemi next. Voilà. Këtë topin e bardhë që më pëlqeu pak kjo prerja pak më arkitektonike, ta quajmë. Unë i kam shumë qef robat me pak prerje, sharp, të drejt, të strukturuar, më pëlqejnë, më duken më rich, më sikur je veshur me gjëra më luks, më të mira. Gjithmonë këto më japin përshtypjen dhe zakonisht qëndroj pak larg printeve sepse printet janë më të lehta që një person ta dalloj se çfarë është, çfarë marke ose që ta shohësh dhe tek tjerët, kurse kur blen ngjyra monokromatike, të bardha, të zeza, nuk kuptohet realisht nëse është HM, është Zara apo është diçka tjetër. Siç e shihni, kjo qëndron shumë bukur dhe nuk e di akoma, nuk e kam idenë se si do ta kombinoj, por është nice dhe më pëlqeu fakti që kishte dy shtresa poshtë, kështu që e bëm pak më pak të dukshme sepse bardha është të dukshme zakonisht, gjithashtu është e mirë sepse mund të vishet dhe në punë. Kjo ka kushtuar nga 2990 në 1790. Ka pasur edhe një ulje tjetër më përpara dhe kjo është ulja e dytë për këtë produkt. Ka marrë masën S, i cila më binte fiks në krahasim me bluzën tjetër, atë pinkun. Po të kishte qenë kjo XS nuk do më kishte rënë sepse ka prerje të vogël. Kote fundi nuk po kuptoj fare për sa përket masave të Zara sepse unë filloj nga XS-ja dhe ndonjëherë më bie dhe M-ja. Në disa pantollona, fundet, fustanet, po kaloj tek XS-ja, disa bluzat të XS-ja, por nga ana tjetër kanë dhe disa produkte që XS-ja nuk më bie M-ja. Gjithashtu dhe për këpucët, marë 38-39, kam marë dhe 20, do t'ja u tregoj tani. Nuk e përkuptoj më fare se çfarë po bën Zara me matjet. Të më shihni që unë i them Zarës Zara, unë i them Zara për shkak se duke qenë se kam jetuar në Itali 10 vite, atje i them Z-ja shqiptohet Z dhe kështu që unë jam mësuar t'i them Zara. Mora disa kritika në TikTok për faktin që unë vazhdoj dhe i them Zara, por janë disa gjëra që unë nuk mund t'i shmang dot. Kam jetuar atje më shumë se 10 vite, kam studiuar atje dhe kur jam kthyer në fillim në Shqipëri, ka qenë shumë e vështirë që unë disa fjalë të shqiptoja në mënyrën e duhur, gjithashtu dhe disa fjalë në anglisht unë i them si kur t'isha italiane, sepse anglishtja tashmë është gjuha ime e tretë, nuk është gjuha ime e dytë. Gjuha ime e dytë është italishtja. Unë kam punuar, kam studuar atje dhe për shumë kohë nuk flisja fare shqip, flisja vetëm italisht, sepse punoja në një kompani italiane. Dhe kur punon në kompani italiane, duhet të dish në perfekcion në italishtën, të shkruash, të lexosh dhe nuk ke mundësi që të bësh gabime. Unë në mbaj më në fillim kur ktheva në Shqipëri, bëja gabime edhe këtë shkrimi, në vend të shkruaja S, shkruaja Z, në vend të shkruaja Z, shkruaja S, sepse në italisht shqiptimi i Z është S dhe i S është Z, kështu që... Anyway, kjo ishte një break i vogël. Tani kalojmë tek produktet e tjera.
Ju thashë ka marrë shumë tops dhe tops janë. Këtë e mora faktikisht për qef, ta kombinoj, është pak më e veçantë dhe rrinte të nice, e veshur. E pata parë online dhe e pata parë të vendosur në një krah pak më të rënd, por siç mund të shihni nga video që e kam provuar, mund ta vishni dhe kështu. Pra, në mënyrë të barabartë nga të dyja anët ose me një mëngëm pak më të rënd në një anë. Këtë e kam bler nga 1790 në 990 lek dhe kjo ka qenë ulja e tretë për këtë produkt. Në këtë rast kam marrë masën më të vogël që është S-ja. Është shumë transparente, por me një palë të brëndshme nude duket këndshëm. Gjithashtu mund të vishni edhe ndonjë nga ato brat satin që vishen dhe si top tani. Është më e veçantë, besoj me pantallona të bardha do duket nice ose me një color block do duket nice. Kam marrë dhe këtë t-shirtin e pambukut, është një ngjyrë kafe e errët, thashta vesh dhe me xhinset kafe që kam. Le të themi që kafja më ka pëlqyer shumë këtë vit, e kam veshur shumë të në dimër, edhe më shkon, si mua si mamit e kemi ngjyrë kështu të tonë, në plus bënte kushtonte shumë pak. Ja t'ju them eksaktësisht sa kushtonte. Nga 650 lek në 490 lek edhe mendova ta marr sepse edhe si një t-shirt për të dalë këtu me rion, për në shtëpi, for everyday, edhe pse kam përshtypjen që do ta vesh në punë. Më duk perfekte. Më pëlqeu edhe fakti që këtë e kishte me detaje të definuara, nuk ishte thjesht një çepje, një nuk di si ta them në shqip, tubular të brendshëm të pambukut, ka një regular fit, pra nuk është slim dhe nuk është shumë over. Tani kalojmë tek produkti tjetër. Këtë faktikisht e kam pas provuar me mamin dhe nuk e mora para një muaji që po kërkoja një bluzë të tillë, të thjeshtë për ta veshur me funde, me pantollona në punë. Nuk e mora sepse nuk më pëlqeu shumë shkëlqimin që kishte dhe detajet që kishin. Megjithatë thash do pres një herë në ulje dhe ishte e gjeta. Këtu çmimi fillestar është në euro, faktikisht është 16 euro, do rrjet rreth 19000 lek. Unë e mora 990 lek, është knitwear e trikotuar. Nuk është se ka detaje maksimale, ndoshta kjo më ka qelluar pak më mirë se herën që shkoj kur e provova kishte shumë defekt. Por si shqit një rinë mirë, nuk e kam veshur me të brëndshme të duhura, kur e provova këtu në video si që shihni, por ka një ngjyrë gurkal që nuk duket shumë këtu, por besoj që do t'i japi outfitit një pamje pak më verore, pranverore, gjithashtu mendova dhe poshtë gjaketave më duket shumë bukur. Faktikisht më duhet të blej një gjaket të mirë, si ngjyrë sand, nude ose të bardhë, dhe nuk kam gjetur për momentin, por do ta kërkoj. Do ta vendos në listën e gjërave që dua të blej, sepse gjithmonë krijoj një listë vogël të gjërave që kam nevojë, nga ato që kam më shumë nevojë tek ato që janë thjesht kapriço, dëshirë për të patur. Kështu që do ta shtoj aty. Kjo ka pasur dhe version të bardhë, por e bardha ishte shumë transparente dhe dukej akoma dhe më çip. Kalojmë tek produkti i parafundit nga Zara dhe janë këto pantollonat. I provova kod për kuriozitet, sepse ishin mas XS dhe si që thash për pantolonat, her jam mas 34, her 36, her 38, dhe mos të gjinësat është një problem, që lëndë njëherë që S-ja nuk më bje shumë madhe, ose S-ja më bje shumë vogël dhe si që thash kam hequr dorë për të kuptuar prejre dhe Zarës. Këto kushtonin 4590 lek dhe unë i mora 2490 lek. Kanë material të plot, gjë që më pëlqeu, sepse nuk duken cheap. Janë ngjyrë e verdh pastel dhe them drejtën shkonin shumë dhe me topsat që mora, bënin pak të color blokun. Kanë dy xhepa nga mbrapa. Në bel që ndronin fix, por duhet i shkurtoj pak, sepse edhe me këpuc pak më të larta prek një tokën, dhe unë zakonisht zgjedh t'i shkurtoj në një gjatësi që mund t'i vesh dhe me të sheshta dhe me këpuc me pak tak, sepse ato me shumë tak, le të themi që sigur kam hequr fare nga përdorimi, edhe pse më pëlqejnë shumë, por gjithmonë marr këpuc që janë komode, duke qenë se eci shumë, duke qenë se qëndroj shumë në këmbë,
dhe them pse ti mbaj kod në dollap, siç bëja më përpara që blija dhe që ndronin aty. Tani mark puc komode që mund të eci me tak pa tak, por duhet të jenë komode dhe of course të bukura. Un kam një fiksim shumë madh për këpucët. Të kisha mundësi do i blija gjithkohës këpuc, këpuc, këpuc. Nuk i fundit nga Zara një palë këpuc. Para priva më duket. Dhe më çuditshme është që këto janë mas 40-ta. Por më pëlqyen shumë si rrinin. Kujtojmë pak Jacquemus, që besoj që e dini për kë flas, për designerin francez që ka bërë buj, sidomos me location e sfilatave që ka zgjedhur, një herë lavandon, një herë ka zgjedhur fieldin me grur, ta një herë bëri në Hawaii, tani e bëri në sud, e thash në italisht, në jug të Francës, në një liçen pink, ku besoj ishte bërë për shkak të kripës, si që është dhe këtu në Vlorë, kush e ka vizituar. Këto ishin size 40, por i futa në këmbë dhe më bienin fix. Them drejtën, ka pak hapsirë këtu për para, kur i vesh, por më pëlqen duke moderne, sepse edhe kanë këtë dizajnë, këtë detajet, që janë dhe më në duke, kështu që gjithashtu ishin super komode, jo komode, po super komode dhe taka duhet tjetë diku tek 7 ose 8 dhe për mua 8 është ndër takat më komode ever. Edhe 10, por gjithmonë varet se sa bazament ka këtu për para, unë e kam pak këmë ndë gjërë për para, kështu që për këtë dhe ndo njëherë marë 39-ta. I mora lirë faktikisht, ishin 4590 dhe unë i mora 1490. Pra rreth shumë lirë, as 12 euro. Dhe kështu që besoj shkonin shumë edhe me pantolonat e verdha, dhe nëse bëj color block tani në ver me ndonjë fustan të bardhë, më duket shumë cute. Këto ishin të Zara's, tani kalojmë tek Mangoja. Tek Manga nuk ka marrë ka shumë gjëra se tek Zara's, se normalisht Mangoja ka cilësi pak më të mirë të materialeve dhe kjo bën që produktet të jenë pak më të kushtueshme dhe uljet të jenë më të vogla. Kishin kryesisht ulje 20-30% dhe të them të drejtën preferova të marrë këto topsat që ishin bërë shumë lirë dhe të ke mundësi të ndrohem pak më shumë këtë herë. Nuk vendosa të investoj shumë tek 2-3 gjëra, por këtë herë preferova të marrë diçka më shumë në sasi. Gjëja parë që do t'ju tregoj është një top, edhe kjo është fatura që e kam marrë, se nëse më ndronë mendja të bëj ndonjë kthim. Këtë nuk e provova fare atje, thjesht e mora. Është një top pambuku. Këto kanë qenë shumë në modë si vjet, sidomos ngjyra e bardhë, dhe keni parë tek sfilatat e Prada-s, keni parë tek Diesel, e keni parë gjithandej. Është rikthyer masivisht, e mbaj mend që e visha edhe kur kam qenë në gjimnaz një të tillë. Mund të kisha marrë edhe një XS, po soja ishte e fundit. Nga 16.000 lekë të vjetra e kam marrë 10.000 lekë. Edhe ngjyra nuk është tipike e ngjyra ime, sepse unë zakonisht të marrë shumë të bardha, të zeza, beige dhe pjesën më të madhe garderobës e kam të tillë. Por mendova pse jo të ndryshoj pak të vit dhe të kem ndonjë gjë pak më verore. Diçka tjetër që mora është kjo bereta, që më duk shumë cute. Është në e thurur në kasht, është handmade dhe faktikisht nga 2990 lekë e mora 1490 lekë. Edhe këtë nuk është se pata mundësi ta provoja ose se ta stiloja shumë, ja po ja tregoj pak a shumë si duket këtu, por duhet ta mendoj mirë si ta stiloj që të duket cute, sepse edhe punimi është i bërë mirë, them drejtën. Do kisha patur qefse që do të gjeja një bucket hat kështu, por bucket hat në formën të tilla nuk mbajnë strukturën dhe mua më pëlqejnë shumë kapelet e strukturuara, ashtu si dhe rrobat, nuk e di pse më pëlqejnë, më duken më të rënda, më rich, sikur je veshur me gjëra expensive, të shtrenjta dhe ka një sy tjetër për mendimin tim, më fashion. Dhe për këtë nuk gjeta, nuk harxova lek me një bucket hat, por mora këtë. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, of course, dhe tek Mango, kam marrë një palë këpuc. Këto i kam parë në web edhe që kishin bërë shumë ulje, janë një palë pumps me maj. Ka një ngjyrë shumë të bukur, nuk e dia kuptohet shumë, është si nude, por si nude e verdhë, jo si nude rose.
Dhe më pëlqyen shumë kur i vesha, janë shumë komode, kanë një tak 8, janë 100% lëkure dhe gjithashtu çmimi është shumë i arsyeshëm, nga 599 lek në 1790 lek, faktikisht 15 euro këpucë lëkure është falas. Dhe u habita kur i gjeta, sepse në Tiranë, në Shqipëri më sakt, nuk mund të blesh mango online, sepse mangoja që është këtu është duket e Fashion Group dhe nuk është përfaqësi zyrtare, por le të themi është përfaqësi, por është marrë si tip franchise, nuk është drejt për drejt siç është Zara që është hapur këtu, dhe gjithashtu dyqani online është i lidhur me dyqanin fizik këtu dhe mund të bësh ndryme, mund të bësh kthime e tjerë. Kurse për sa i përket mangos, ti mund të blesh online, të vin këtu, por nuk mund të bësh kthime, nuk mund të bësh ndryme. Pra, çfar merë të ngel, por kur ka mundësin e këthimit e ka më të letë, sepse si që thash, tashmë nuk kuptohen shumë masat dhe gjithmonë bëhet e vështirë. Gjithashtu më duket si kur çmimet e mangos në Shqipëri janë pak më të shtrenta se mango zyrtare, nuk e di asë këtë pse. Politika që kanë zgjedhur, mënyrën si kanë zgjedhur ta marrin përfaqësinë e mangos është pak ndryshe. Uroj që në të ardhme ta kemi më mirë. Sepse mango online ka realisht shumë gjëra të bukura që këtu nuk i gje asnjëherë dhe që nuk kam mundësinë, dhe herën e fundit që isha në Istanbul për shembull bleva atje shumë gjëra që këtu as nuk isha parë dhe gjithashtu i gjitha me çmim shumë të mirë. Siç mund të shihni, këpucët janë shumë cute, unë i mora 39, këpucët i marr gjithmonë, këpucët me maj më sakt, i marr gjithmonë një numër më të madh, pra 39, sepse këtu më ngushtojnë dhe këto janë më komode. Dhe kështu people, faktikisht kam përsitur një palë sandale dhe një palë qizme të Zara para se të shkoja të shifja një xhiro me Exxonin, sepse nuk mendoja që të shkoja, se ndonjëherë evitoj se ka shumë rrëmuj dhe nuk kam kohë. Ja një palë sandale që po i pres dhe urojt më vinë, sepse këtë të inte jam në një dasëm në Kosovë, në Gjakov, do t'ju marrë me vete, of course. Nuk është se kam bler një fustan specifik, por kam marrë këto sandale që them t'i vesh në dasëm nëse arrin të vinë dhe uroj. Dhe nëse nuk vinë ose nuk më pëlqejnë, do t'i kthej. Nëse keni pyetje ose nëse doni të më thoni diçka, më komentoni poshtë, unë gëzohem shumë dhe më bëhet shumë qefi kur i lexoj. Dhe kështu, do shihemi next time.